Un rije din kanë një familje punëtorë, babu nuk e kom pas furtar buk pjeks. Ai është me prejardhje nga Hasi, Hasjan dihen që janë për krejt ish Jugoslavin dhe gjithka ka punojnë ata janë kryesisht furtar. Kështu që baba i ka bo simitat matë mirë, bukt matë mira, kiflet matë mira dhe gjithmonë kem pas buk të nxehtë në shtëpi. Kryesisht jem majtë me bukë dhe me tushi. Jem 9 fëmijë, kem qenë 9 fëmijë, tash vllaznit mos i kam. Me siguri, vllau i madh ka shku, është marrë me arta, ka qenë aktor, regjisor, ai e ka kry shkollën e filmit në Beograd dhe sigurisht në familjet e mëdhaja zakonisht të ndodhë që ka të shkon një madhe dhe këta tjerë të orientohen, zdi a ndoshta një farë instinkti ose një farë zdi që ka me qujtë ato, ndoshta ty mos ditë që ka me zgjedhë, e shetë madhen edhe shkon mas të madhit. Kështu që kryesisht, gati krejt familja, jem marrë me artë. Së është kjo një farë privilegje madhe, kjo është ndoshta mate për një farë fatkeqësie në shoqninë tonë më marrë një shtëpi me artë, sepse në asë një periudhë arti nuk ka qenë as i vlerësuar, as i aq sa duhet. Kështu që gati krejt familja jem bo prej e një pune që nuk sjellë shumë dobi. Vllaun, thash, Muharemi, që ka qenë regjisor edhe aktor, Mandej Gjevati ka qenë aktor, vllau i tretë, Nehati, ai ka qenë redaktori kulturës në Rilindje ka punu, dhe vllau i më i vogël, Agim Qena, ai për 30 vjet e ka majtë stripin Tafkusurin, dhe njerëzit, prapë ju flasë si mbas fja, po ju them atë që ka njerëzit kanë thënë, gjithmonë kanë këqyrë Tafkusurin edhe kanë ditë pulsin e shoqërisë, ka po shkon shoqëria që ka po ndodhë, sepse ai me pak fjalë ka qenë e ka pas atë aftësi që me i thanë krejt ato që ka ndodhin. Unë mendoj që karikatura është një jashtëzakonisht profesion i vështirë dhe ai edhe ka shku i pari, ka shku shumë i ri, pa i mbush 50 vjetë. Edhe 5 motra jem. Motrat janë mësuese, profesoresha të anglishtes, edhe unë jam, që jam marrë me aktrimin e këmë kryu në Beograd. E më ndej, mësi që jam këthy në teatr, e këmë pas një mos marveshje me teatr, sepse një gjeneratet tanë ka qenë e moshës time që ashtu aktore, kështu që më thamë, s'kem nevoj për ty, po thash, bursin ma keni dhanë 4 vjetë. Mirë, s'ashtë me rëndësi, bursi. Kështu që, mos me zgjatë, asë një ditë s'kom punu në teatër. Unë kom punu në televizion, prej formimit këtu të televizionit. Në të vërtet, televizioni ka pas, edhe për para 74-shit, e ka pas një emision në Beograd, në gjuhën Shqipe, mirë po, vitin 1974 ka kalu me krejt programin në Prishtinë. Dhe është formu televizioni i Prishtinës. Dhe më më qudit mas luftës që njerëzit kanë pranu me a fillu krejt për fillimit, mos mi marë mu ata njerëz që kanë qenë në punë, dhe me marë krejt një staf të ri, që është gabim i madhë për mendimin tim, dhe më duke që nuk gjenë të asë një popull tjetër shembul si të na, që nuk e rujmë ato që ka qenë për para nesh, edhe që mendojmë që gjithë që ka fillon prej nesh. Unë këte për ju them vetëm si ilustrim, në Beograd e këmë pas një kështu shkallëve, për balë shkallëve, një fotografi, një aktore, e cila ka qenë një farë amatore, as aktores ka qenë, edhe që kom qenë e detyru me më mësu kah,
në cilat kafe ajo ka performuse, në të vërtet atëherë s'kan pas teatr. Mirë po, ata prej qatë një paracitjeve të para, ata thonë që e kanë teatrin prej vitit 1800. Pra, unë mendoj që ne jemi i vetmi popull që ne i fshim. Hajde, kuptoj, ka diçka në shoqnin tonë, ndoshta një farë kompleksi i grave, gratë kanë qëpë më shef vjetë, edhe na po gëtë im shefim vjetë edhe dojmë gjithmonë me qëntri edhe me profesion edhe me punë, që nuk është farë diçka për mund lavdru. Është një emet e madhe, mendoj. Edhe në televizion kom punu kryesisht në emisionet për fëmi dhe emisionet shkollore. Ok. Unë, fëminia e gjeneratës time prej këtynve fëmijëve tash ndryshon shumë, dalon shumë, sepse te na ndoshta kretë ka qenë imaginata. Na kem lujtë me do cukla, me do shtaga, me do... s'kem pas shumë elemente me cilat kem lujtë, mirë po ajo ka qenë ma te për... Kreta e loj është bo në kokën tonë, në imaginatën tonë. Dhe kurse, tash, fëmive nuk ju lijet, kur gjo? Imaginatën, unë zdi që ka kanë me imaginu, mo, që ka i kanë në lodrat të përkryme, edhe mendoj që prandej bëhet një lodrë monotona, i e shefmi ju një lodrë, ja blen, është e shtrajt lodra, mas 5 minutave mërzitit në ato, sepse për me qenë diçka e frytshme, duhet njeriu me pasën veti, me të interesu vetë, me zhvillu imaginatën, me zhvillu... Vetëm atëherë, mendoj që është një punë e frytshme. Në qofë se krejtë tjepën të gashme, atëherë kjo i përngjan këtynve hamburgerave të shpejtë që janë të krejtë të gashme, duhesh vetëm me i gëlltitë. Që dalon ndoshta prej një ushqimi që ti vete pregadit nga dalë, si mbas dëshirës qefit, edhe shionë ndryshe. Pra, fëminia jonë s'ka qenë e begatshme me lodra, po ka qenë ndoshta e ka pas një kvalitet tjetër, e ka pas imaginatën, e ka pas socializimin matë madhe, shoqnin e kim pas matë madhe, shokët e shoqet gjithmonë kem qenë bashkë tash po më duket që njeriu është shumë i vetmum prej fëminis po marë parasysh që i qojnë thmitën e përqerve edhe dojnë mi socializu para se më mësu madje fëmiu me nanën dhe me babën, unë e zdi a i njef bashmir nanën e babën edhe i qojnë në qerve nga njëherë me nevoj, nga njëherë pa nevoj se njofë shumë prind që janë nanat në shpe dhe me gjithat e qojnë të minë në qerte. Pse? Mu socializu. Unë nuk kuptoj si mund socializohet të miu me diken tjetër të huj, po të njofë ty. Prandej, mendoj që kjo e përcjell të miu në jetën e ti të më avonshme, e përcjell vetmia, e përcjell një farë droje me u lidhë me njerëzit, sepse... Fëmit, sada që mendojmë na që shoqrohen, ka temperamentet të ndryshme, ka tipet të ndryshme, disa shoqrohen, disa nuk shoqrohen. Edhe ata ma të ndishmit zakonisht pësojnë në kësi rethet të mëdha të ashtu qujtura socializime. Në të vërtet, ka shumë njerës e shumë jonë vetëm. E pra, fëministi me ajo nuk ju ka kanosë, normal se... I kem zgjedhë 2-3 vetë, 4-5 vetë, me cilët kem ujtë me nda dhe mbi ngëzimin, idhënimin, krejtë. Samë për këtë mu, unë gati gjithmonë kom qenë vetëm. Unë kom pas dëshirë me qenë vetëm edhe në një kandë, sepse, po themë, jëmë rritë në një shpikë ku ka shumë fëmi, mirë po në gjithmonë e kom zgjedhë një kandë ku
kom lujt me lodrat mija, me do kukla që i kom punu vet, edhe e di që shumë gjatë kom lujt me kukula. Ndoshta ajo ka qenë një farë predispozite, ndoshta një farë fati që më ka përcjellë ma vonë, ose një farë parandjenje që kom marrë me kukula në fani. Kështu që krejt jeta, edhe shkollore, edhe fëminia, mendoj që kem qenë ma të lidhun, ma bashk, ma në shkollat tona ka pas klube të ndryshme, ka pas shoqata të ndryshme, të cilët jënë marrë me se cilës i mbas afinitetit vetë fëmijët jënë marrë, dhe vazhdimisht kem qenë në mbikëqyrjen e arsimtarit, mësusit, kështu që e kem pas një farë kujdesi, krejt e mira dhe keqa që ka ndodhë mbrena në shkollë. Ska pas atër kështu ka fiqa ka që shumë dhe mendoj që s'ka qenë një farë e mete e madhe. E krejt jeta ka qenë pak mamë e organizume, për gjdo të shtune ka pas mramje letrare, që na kem shku në për klasa, në për salat fizkulturës i kem ndëgju poetët, tarzdia shkon dikusha, andëgjojnë poezi këta fëmi. Unë, në disa nipa që i kom në shpi, ata nuk e din asë një poezi, unë e zdia, së mësojnë në shko, si u thojnë, me mësu sigurisht, sepse është një program i ri, i cili ndoshta nuk e shëhtë arsysh për mësimin e poezive, ose nuk dive që unë mendoj që bota në qofë se miret veç me landë natyrore kështu dhe pak miret me poezi, me artë, më duke që është shumë e vrashtë edhe në këtë vrashtësi gati është e pamundur me jetu njeriu, sepse arti e frymëzon njeriun, e fisnikron, e bon ma bujar, ma skofijar, kështu që krejt të mirat e një jetë, e një subtile të ndishme, vinë prej artit, sepse njeri nuk është vetëm trup, është edhe shpirt. Dhe ajo mbrenësi njeriut duhet zhvillohet, i ka disa fibra, disa peza, shumë atë holla, ma të ndishme, të cilat mund zhvillohen vetëm me artë. Po, unë vlaznit, krejt jetën time, gati shumë pak i kom pasë, ata kanë jetu në Prishtinë, e na kem jetu në Mitrovicë, kështu që ata vetëm kur kanë artë kohën bas kohë, ajo ka qenë një fest, sepse vloj madhi imi ka këndu shumë bukur, edhe e ka marë gitarën edhe rrëthi jem ljetë të gjithë edhe kem këndu. Edhe baba e ka dash shumë këngën dhe për gjdo mbramje gati, na kam ledhë neve fëmijët edhe kem qenë një kori vogël ashtu. Pre ati kori, unë gati gjithmonë e kom prish atë kërë se s'kom këndu bashmir, po se kom shu zanin që ashtë shumë sa mu dalu edhe kom qenë dyqysh masin hije. Po gjithmonë ka qenë familje e hareshme, edhe që ato që e kemë pasë, s'kemë pasë shumë, po e kemë nda bashkë edhe nuk ka ndodhë për shambull kur të na mu ullë në sofer në atëherë kemë hongër bukë, mu ullë në sofer edhe mos me pytë am takon që kjo mu, sepse aty shumë vetë kemë qenë edhe se cilje ka pasë pjesën e vetë. Kështu që s'kemë pasë shumë, po ka pasë një farë solidariteti. Edhe aj solidaritet mund ka përcjell gjithmonë në njete. Unë e din për këtë pjesë është ndoshta më mirë me folë dikush tjetër që më njef, sepse as kom dëshirë me hangrë diqka vetë, as me pi diqka vetë, së më pi. Këtë pjesë tjetës kom dëshirë me nda, krejt pjesë të mira kom dëshirë me nda me të tjertë, posë
e pjesës kur punoj që kom dëshirë me qenë vetëm edhe atëherë vërtet më pengojnë të gjithë. Kështu që jeta në një familje me shumë fëmijë ka qenë interesante. Mirë po, na s'kem pas, kem qenë ndoshta shumë dvobekt në atë kohë. Me gjithë që krejtë shoqënia ka qenë e tillë, po na ndoshta jem dalu pak në këtë aspekt, sepse shumë fëmijë kem qenë në shtëpi edhe shpesh është dashtë me pritë këpucat e motrës, deri sa të këtheta e për shkollës, ose paltën me vesh, ose njerë më ka ndodhë në orë të mësimit, se orë të fizikulturës s'kem pas salë, edhe i bëjshim, dishim në borë. Edhe ish pranë vera, dullëm në borë në lujtëm, disa lojna me topes, diqka, edhe unë e kom haru paltën. Pem ka pas në borë të shkollës, e kom haru me një pem paltën, edhe kur kem hy në orë të mësimit, mu më ka kujtu paltëa, edhe pa vetë, arsimtarin në fare, vish kom gajtë dolla, edhe e gjeta paltën. Erdha në klasë arsimtari, po thotë, qka, qa u bo, qa të gjithë? Thash, po, e kom haru paltën. Thash, një peme, shkova me marë. Tha, a qatë paltë që është historike, generatë mas generatë për bani qatë paltë. Po thash, po mu për qatë që është historike, e rujmë me kujdes. Normal që u preka shumë prej atyën dhe fjallëve, po zdoshta me bo drama të para thmive, dhe thash, prandej thash që është historike për ujë shumë me kujdes. Kështu që edhe arsimtari, me që i kim pas arsimtar të njejtë, të generatë, mas generatë, e ka majtën me në paltën që me të njejtën paltë, por itëm 4-5 generata. Pa ka rëndësi, ka rëndësi për një moment ndoshta, po ajo që është shumë rëndësishme është pasuria shpirtërore, ajo që ki që bartën në shpirt që ki në veti, sepse për para kanë qenë edhe shoqatat e kryqit kuq. Edhe në qofë se s'ke pas diqka me vesh këpucë, ose gjemper, ose diqka ke shku, na i kim pas, për shembul, në rrugën tonë ka qenë një njeri që se cila rrugë ka pas nga një depoje që ka shku edhe i ka marrë gjanat që i duhen. Edhe na shkojshim shpesh mërshim aty për mu vesh gjana garderob. Edhe tash unë dalohesha prej të tjerve, sepse isha gati gjithmonë mas mirë të e veshën. Po e veshën me tesha të kryqit kuqë. Edhe po sa shkojshan klasin isha për shpërimat e kryqi kuq. Edhe mund vike keqë dhe isha, o zët, pëse se kom një fustan shumë thjeshtë si tjetë, mus mu dalu për i tjerve. Kështu që, pra, dasht e po dasht, rëthanat kanë qenë të tila që jëmë dalu për i rëthit edhe jo për diqka, ku me di qka të mirë, po me gjithat s'kom qenë si të tjeret. Dhe kjo ndoshta ka ndiku edhe më shumë me u zvetnu, me qenë vetë, me qenë me botën time, ndoshta me qenë me pasqenë dhe thanat tjera, asë nuk isha marrë me këtë punë. Zdi. Këtë këtë shkollën fillore? Shkollën fillore e këmë kryu në Mitrovicë edhe të Vespën. Në shkollën, atëherë ka qenë një shkollë Svetozar Markovic, mandej ka qenë shkolla Muharre Mbekteshi, mandej ka qenë gjimnazi, unë gjimnazin e kom kryu në Mitrovicë, dhe mandej e kom regjistru rusishtën, sepse në atë ko
nuk e mujtë bashkë me zgjedhë që ka pëtën me studiu, po për që ka t'jepin bursë. E bursë jepshin për biologi edhe për rusisht, edhe për anglisht. Motra e zgjedhi anglishtën, unë e mora rusishtën edhe. Edhe biologi jam ka pëlqy shumë, ko mujtë me mora edhe biologi. Mirë po posa ja filloha me studiu këtu në Prishtinë rusishtën, u hapë një klasë, dul konkursi 1967. U hap një konkurs për një klasë shqiptarësh që do duhet të shkolloheshin për aktrim. Unë konkurova dhe u pranova. Mande e kryva aktrimin, edhe paralelisht e kom studiu edhe rusishtën. Kështu që s'kon diplomu kur, po jam absolvente e rusishtës. E di mirë gjuhën, flasë mirë dhe përkthej prej rusishtës, kom pas kohë. Kështë një pak për këtë periudën e shkollës mesme, shka që i periudë, që shkollë? Po, shkolla, krejt arktimi që ka qenë në atë kohë, mblidheshim në salat fizikulturës, ose të shtuneve bëjshim balo, valzim. Edhe unë shumë rallë këmë shku, njerë shkova me motrën, edhe vetëm e këmë pa një salë të madhe, edhe karikat kanë qenë kështu rreth e rreth, e mesi ka qenë i lirë për valzim, edhe vike dikush të zgjedhke me valzu, unë pritësha që po më zgjedhë, dikush mu së më zgjedhë i kërkush. Edhe gati i shkoha me shku, po vjen një djallë, a janë i siren, me thirë që i ka me valzu, njëna, dyta, treta, katërta, spranun mu që me valzu, edhe më në fund, kur erë të unë, më me siguri ju bo bajat edhe ati, së më thiri mu, heq, edhe ullë, kaloj. Kështu që e pashë që s'kom bashfat shumë me bala dhe më nuk kom shku, me gjithë që a i ka qenë arktimi vetëm që kanë shku vajzat atër, ka qenë të fisti, rock'n'rolli, unë i kom ditë krejt të lojnat me ljujtë, më shumë kom ushtru vetë se sa që kom shku në për bala. Kështu që i vetë me arktim ka qenë që edhe, po them, ka qenë grupi dramatik kuna kem pregadit drama, kem pregadit program për shkollë, e aty kom qenë gjithë mua, kom marë pjesë, edhe kom qenë një ndër recituset më të mira. Unë mendoj që dime i thanë vargjet ma mirë se sa që dime aktru, sepse poezia më pëlqenë shumë edhe e bojat punë me dëshirë, me vullnet dhe kritë që ka bëhet me dëshirë, duhet të ketë sukses, sigurisht. Po, ka qenë një konkurs i hapun të në Prishtinë, sepse dëshrojshin me shkollu një generat aktorësh, sepse këtu ka qenë vetëm shkolla lartë pedagogike, s'ka pas fakultet për aktrim. Me siguri kanë mendu që me ardhë profesor prej atje, prej Beogradit, këtu ka kushtu shumë shtrejt, kështu e kanë qenë një grupë të rish, në mesin e ty në këmë qenë edhe onë, kanë qenë edhe dy vajzat tjera, njëna ka qenë e pesë, shumë e bukur, shumë e talentume, edhe e pranun në të rethin e ngusht, sepse ishte audicioni, në qofë se pranosh në rethin e parë, atëherë 15 ditë punon me profesor të atje, edhe vjen edhe provimi i dytë. Në qofë se pranosh, atëherë vazhdo, në qofë se jo, mund është murdu edhe mos me vazhdo. Kanë qenë edhe dy vajza, njëna urdzu në atë rethin e parë, njëna e pesë shumë e bukur, shumë ekstravagante, ajo u pranum. Mirë po, ato 15 ditë që duhej me qenë në Beograd edhe me punu, një ditë ajo po më thotë, me ljunë po këthejnë anë pejë, pse?
Unë e luta, unë së mlje vetëm, se isha tash veç vetëm edhe 7 djemë në grupë. Tha, jo, duhet më këthy, sepse unë jo me fejume, edhe më ka thoni fejumi, ose unë, ose akademia. Edhe thashtë ti që ka zgjede, tha, unë e zgjede atë fejume. Unë mendoj që ka bo mirë, s'ka hupë kur që. Edhe mo, kur se këm patë, vajzë, si jom ta ku bo kur me te, veç e di që ka qenë shumë e bukur, ka metë, si a dija se emnin, duket mbi emnin e ka pas Bërljaj Ollin, që se zgaboj, ka qenë shumë atraktive. Ajo si unë e thatë, unë e dopte, kështu, s'kom qenë farë për mu pa, diqka e. Edhe, jo, tha unë përshkoj për këthena në pej, ajo u këthy, unë meta me shok të klasës, që normal më ka mungu shumë një... Nëjse, na, mësimet gati i bëjshim krejt bashkë me grupin e sërbe, po vetëm aktrimin e bëjshim më ndamas. Na, i mësëshim tekstit të ngjuhën Shqipe, profesorët e kishin për këthimin, edhe ka qenë një kosisht edhe profesor edhe ka studiu vëllauj Muharemi. Kështu që kryesisht punojshim me te. Edhe ai, sepse unë para prakisht që më konsultu me te fare. Kur më ka pa në Beograd të ti që apo danë, është po që unë po studiaj. Po pse, po së është kjo për ty, ti e ndishme, ti kjo është punë e fështire, me siguri ty më njoftë mu, e ty e ditë sa është punë jashtë zakonisht e fështire, sa kërkon munde, sa kërkon djesë, sa kërkon përkushtim, ka dashtë ndoshta pak me më kursy, po së është kjo punë që kursehet dikush. Shkon njeriu ndoshta fatin, ndoshta shumë shpesh njeri u mendon diçka tjetër me zgje dhe ndodh diçka tjetër. Kështu që pak na mendojmë që mundet njeri u me ndiku në rrugën e vetë. Unë mendoj që diçka lidhet edhe me fatin, së është bashkrejt që mundesh me dirigju vetë, së është jeta. Një simfonitë të cilën ti e dirigjon dhe shkonë si mbasteje, shpesh ndodhë diqka qëtër që asë kemi nduas. Po, me siguri e kemë caktu me rrugën jetësore, fatin jetë. Ndoshta kur vimën këtë jetë, vimën një farë detyre dhe fluidet, atomet në regulojnë me shkuqen e zdi. Në tregojnë kujtimet që në ku i boni dhe me i kësaj periode në Beogradë. Që të qka që sa më shumë detaje që në kujtojnë për një njërshkë, në vjenë për një sërshkë. Për prej momentit kër kemi shku, që të qka që? Në Beogradë kër kom shku, s'ka pas atëherë student shqiptar që s'ka marrë me veti gurabia. Dini? Sepse gurabia të qëndrojnë shumë edhe mundet me të ndodhë gjithë qka në rrugë, mos me pas me hongër e mërë një gurabie. Edhe unë e kumë pas një shamit në anës aty edhe një 4-5 gurabia në kofer, atër valigjet kanë qenë të kartonit, jo. Edhe ke mundu me tren 7-8 orë dherë në Beograd. Trenin ndalja në se cilin stacion, kështu që kur kom rri në Beograd, ditë të para, unë shumë kom qenë piklume, s'kom mujtë mu adaptu hiqë. Koferi më rike në alë që të mbi, ormon, me ndësha gjithmonë më këthy, mos me nejtë. Ka isha për natë, kur bisha me flejtë,
jesë të kujim, ka qenë krejti lagun me lot, edhe me ndojsh amu këtu i gjithmonë. Në mëngjes kër u qasha, ka pas shumë studente gjakovare, të cilat kanë studiu dek të ndryshme edhe ato kër më shishin, po hajtë me ledhe sot, shkon në mësim, mandej këqyrim në mramje. Kër u këthesha në mramje, e kim pas një klub për pjekja në Beograd dhe kohën më të madhe unë e kom që në qatë klub dhe mos të kishë qenë që e shoqatë për pjekja ku kanë kumblidheshim shqiptarët dhe ku i kishim gjitha instrumentet, këndojshim edhe televizion ka pasat të krejt, mendoj që s'kisha mujtë me qëndru, isha këthy. Kështu që viti parë kryesisht ka qenë vit i adaptimit, vit i ndoshta i pendimit pse kom shku, edhe kom qenë vetëm, pas një vajzë. Kështu që më shumë kom mendu që shmu këthy se sa që shmë mbet. Dhe viti parë në akademi, unë kom qenë shumë e dopë, pas një ushtrim gati, veç që së më ka nërzu. Edhe më ndej tek kur e kom marë vetën, më thojshin profesor të nga tash po shohim në qëfarë. E kim pa edhe, e kim ditë edhe për para, po deri sa si ja, sepse arti është një punë shumë e quditshme, shumë e ndërlikume, shumë subtile, shumë duhet mund dhe duhet, sidomos pedagogët, duhet me pas shumë durim deri sa një njeri i ri, një aktor, të hapët, të shpallos krejt ato që ka në banë në veti, sepse kjo zbohët me dhunë, zbohët duhet nga dalë, duhet durim me pas, dhe mja, krejt kushtet mja afru studentit, njeri u tri, për me mujtaj mu hapë, mu qelë, si një lullje, se ndryshe nuk banë, ndryshe e humbë një talent, ndoshta. Kjo, e shumë pedagogë kom ndëgju që thojnë, po, në qofse është talenta i hapët edhe e tregon vetën, në qofse nuk është dëtë shkon, në qofse, mirë po, nuk është ashtu, duhet pedagogu me pas shumë durim. Mendoj edhe në lanë tjera, edhe në ndek tjera, po, në aktrim sidomos. Po them kontakti parë, kem pas orë të aktrimit edhe kanë qenë improvizimet. Improvizimet, unë e dolla, tha, masi më majti një legjerat, po pse ke ardhe, qështë ke ardhe, asë si konsultuas, kjo është punë e fështirë, kjo është... Nëjse, hajde, ushtrimin që ka ki pregadit, unë s'kisha pregadit, kur gjëqaty për qaty më kujtu, thashtë që për nëzeri uj prej bunarit, me një kofe. Edhe, unë e lëshova kofën, kinëse më po improvizoj, për nëzeri ujin, a i tha, ajo kofe është pak më eronë. Edhe unë të shumë mundohë, tha edhe më eronë, edhe po mundohën edhe më shumë. Edhe pak më eronë, edhe gati më ratë të fiktë mu, tha pishe sa është i zëshëm arti. Filimi, tha e lemo. Tha shpone, sigurisht që s'kom i mu shkofet ka shumë, sa s'mu i miqu. Po mendoj, takimi parë me to, përvoja parë ka qenë shumë e idhë të vrashte, sepse aji nuk dëshërante me mdih mua, i dëshërante me maftof mu aktrimin edhe hajde isha lapimushet venja po këthehet në Mitrovic që gati edhe kom qenë më këthy po ndështëta diqka më e madhe, më e fort më ka tërjekë edhe kom bet për ato që kom bet zdi kom mujtë edhe diqka tjetër me punu njetë me siguri të kisha studiu biologjin që shumë më interesojnë ljullet edhe bimtëm më interesojnë, është një botë në veti, do të kisha qenë ndështë ta me ljumë të në zdi. Po,
Edhe kjo është, arti është një farë zbulimi, një farë rritje, një farë ngjizje, një farë zhvillimi. Prandaj ka gjanat përbashkëta me natyrën, me bim, me krejtë. Nga folet për qatë grupin, përpjekja, a të rëgjë për atë u në përpjekja ka qenë një shoqat e studentve shqiptarë, ku ne mblidheshim për çdo mbrëmje. Ne kemi pas grupin e instrumentistëve, grupin e korit, grupin e recituesve, dhe unë kom marrë pjesë në gjithmonë kur ka qenë diçka në lidhje me recitim, atëherë më thirrshin mu, në atë grup ka qenë Ehat Musa, gitaristi i njoftun, mandej ka qenë një kohë gjatë Ukshin Hoti, ai ka qenë atëherë ty magjistru në Beograd, e njof nga ofërat e, dhe kanë qenë shumë intelektuali shqiptar. Ka qenë profesor Cana, i cili ka qenë gjithashtu në studime post-diplomike, pra ka pas dalimet mdoja në mosh, prej brucoshve dere në njës të pjekun që kanë ardhë me magjistru, që kanë ardhë me doktoru. Ka qenë një ljarushi e moshave, përvojave dhe njerëzve të ndryshëm që kanë qenë interesant, e ljamive të ndryshëm dhe, po them, aty se cili shqiptare ka gjetë vetën. Sikur, kjo ka qenë një farë strehe e madhe për krejt fillestarët që derisa e mësu me njohët Beogradin, me njohët, sepse Beogradin atë kohë me të vërtet ka qenë një qytet botëror, sepse kanë ardhur prej krejt botës me studiu, mandej ka qenë një bitefi festivali teatrove, që mbahet edhe tash, që vazhdimisht të mbahet edhe gjatë luftës, dhe aty kem pas rast me taku aktor të ndryshëm, regjisor të ndryshëm, me unë njoftu për safën me ta. Në atë kohë ka qenë gjirohi Odiseja në Bekim Fehmiu dhe në akademi ka qenë edhe Faruk Begolli, i cili ka gjiru disa vjetë filma edhe nuk ka pas të drejt me diplomu, me marë diplomën e akademiz në qofse nuk i ndjek mësimet. Ti ke mujt me qenë aktore dhe pa diplomë, mirë pa ta diplomën nuk të ka ndonë që ose vazhdimisht, regullisht nuk i ke ndjekë mësimet, si ke pas në nshkrimet. Kështu që mas një pauze, 4-5 vjeqe, që ka lujt vazhdimisht Begollin në filma dhe që ka qenë yll, që kur vinte në akademi na, thëshëm është e mundun, kjo po vjen në akademi, s'po s'ka diplomu e ka lujt në shumë filma. Kështu që aty kem qenë bashkë edhe në përpjekje, edhe në akademi, edhe një dit po shkruan me germa të mëdha në akademi, çka do me thanë me qenë i madhë. Mysafir Bekim Fehmiu. Edhe po vjen Bekim Fehmiu, i bukur, sharmant, e gjiron të atër Odisejën, krejt Beogradin, mas ti e këqyrshin gratë, si do mos. Edhe se klasat në Beograd kanë qenë, se cilja klasja ka pas skenën e vetë, një mini skenë, me perde me krejt, ku na i bëjshim ushtrimet, edhe ka pas pjesën tjetër, ku ulleshin spektatorët, profesorët. Edhe ati në skenë, ja kanë pas qitë një farë fotelet, ma dhe ashtu, si të mbretërve, e pritën me duar të rokitje, a e shtyvi atë fotele, ullë poshtë në skenë, edhe tha, ajde, jam në dispozicion, që ka t'ju intereson studentave me më pytë, të regojë mas pari për filimet, qësh ka qenë në atë audicion, qësh e kanë pranu, qësh se ka pritë atë producentin. Ajo është vënu pak, edhe kë ka shku me kohë, ka prit 5 minuta, a i s'ka ardhë, kë ka dalë.
Ai thot, që ditët, kush është ai njeri që s'ka prit, adin, është e mundun mu emën i njoftën, edhe bash interesohet, edhe mandej e fiton rolin, jo, edhe një ndër elementit ka qenë edhe qaj, se është karakter dhe është bash qasi qëfare i duhet producentit, dhe e ka marrë rolin kryesor, dini Odisejën, të cilin e ka lujt me Irena Papas, e cila tash ka pranu që është edhe e shqiptare, me prej ardhi shqiptare.